Mirë duket një proces i pafundëm ai për Arbër Papleka i akuzuar për vrasjen e Pierin Gjuvanit, kjo sepse edhe sot kur do duhet të kishte një vendim, seanca shtyrë sërish. Po pse, cilat kanë qenë arsyet? Këtë do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Renato Tafani nga Elbasani. Renato, përshëndetje. Përshëndetje nga Elbasani. Cilat ishin arsyet e shtyrjes së seancës gjatë shtyhet kësaj dite? Vjojnë të shtyën pa fund seancat në lidhje me procesin gjyqësor, në lidhje me ngjarjen e datës 21 prill të vitit 2021, ku ekzekutuar është edhe Pierin Gjuvani dhe u plagosën katër të tjerë, edhe në këtë proces, pra kur tashmë ka nisur dhe gjykimi në themel të kësaj çështje, kemi patur me një tjetër shtyrje edhe në seancën e dytë të këtij procesi dhe kësaj radhe shkak është bërë vetë gjykata e cila ka kërkuar kohë për të përgatitur qendrimet e saj në lidhje me një sër kërkesash të shtruara në këtë çështje. Kujtojmë thonë kërkesa më e rëndësishme dhe më ajo që është përsëritur më së shumti ka qenë kërkesa nga të gjitha palet e përfshira për të shpërndarë veçmës në proceset e tyre gjyqësore, pra për të mos u trajtuar në të njëjtin proces gjyqësor ku dikush akuzohet për vrasje, dikush tjetër për shpërdorim detyre, ndaj edhe kjo kërkesë është përsëritur herë pas here, pasi të gjithë palet e përfshira duan që proceset të cilë duan që akuzat për të cilat ato të akuzohen të gjykohen veçmës pa u përzier kështu edhe në procesin për Arbër Paplekan, i cili është edhe i akuzuari kryesor për këtë ngjarje, pasi është edhe i dyshuari kryesor për vrasjen e Pierin Gjuvanit. Kjo ka qenë kërkesa më kryesore për të cilën gjykata ka kërkuar kohë, por njëkohësisht ka dhe diska kërkesa të tjera të cilat vijnë edhe nga palët e përfshira, kujtojmë tu që në të njëjtin proces gjykohen edhe dy ish ndërtorë të policisë qarku të Elbasanit si dhe 6 efektivë të shqiponjave të këtij qarku dhe sigurisht që të paktën këta janë ata që kanë kërkuar edhe shkëputje nga procesi gjyqësor, nga shkëputja e këtij procesi, pra që të gjykohen veçmas, por ata kanë kërkuar edhe gjykim më shkurtim për këta të fundit. Edhe kjo do të jetë një kërkesë që do të gjykohet dhe do të shqyrtohet më saktë nga gjykata e Elbasanit dhe që do të jetë pikërisht data 22 dhjetor në orën 9 ku do të zhvillohet edhe procesi i radhës gjyqësor, në të cilën gjithashtu pritet të merret në shqyrtim edhe pavleshmëria e disa akteve procedurale në lidhje me të pandehurin kryesor Arbër Paplekan. Kanë qenë këto dhe arsyet për të cilat gjykata ka kërkuar edhe disa ditë kohë për të përpiluar kështu edhe qëndrimin e saj lidhje me këto kërkesa. Siç theksova, pra do të jetë data 22 ora 9 të mëngjesit, dita në të cilën do të zhvillohet seanca e radhës për këtë proces të rëndësishëm gjyqësor. Mirë, faleminderit Renato.